kishte marrë dhe lajmin se Ilda Beliri kishte braktisur Super Sportin dhe me siguri shumë njerëz kanë patur probleme të thella me gjumin derisa të mësonin të vërtetën. Ishte vetë Ilda që sqaroi publikun e gjerë se ky është një keqkuptim, pasi Super Sport dhe Digital janë një. Pra Bukuroshja është ende pjesë e familjes së madhe të Digital. Uf, e sqaroi më në fund. Dy femrat shqiptare më të famshme në Amerikë, Bleona Shireti dhe Angela Martini, kanë vendosur të jetojnë bashkë. Bleona ka postuar këtë foto në Instagram ku ka thënë se shtëpia e saj e re është shtëpia e modeles. Vajzat nuk kanë harruar pa marrë edhe qenin e këngëtares Johnin. Bashkëtesa është e vështirë, megjithatë, gocat e kanë nisur me buzëqeshje. Pasi postoi këtë foto në Instagram, Aurela Gaçi na sqaroi të gjithëve se për motrën e saj Blertën ajo bën gjithçka. Diferenca për 11 vitesh e ka bërë Aurelën tepër të kujdesshme ndaj Blertës. Madje një herë pas ka rrahur një person për të mbrojtur motrën dhe nga grushti i fortë që i ka dhënë e pas ka ende gishtin e dorës së shtrembëruar. Uf, kjo Aurela nuk i la një herë këtë. Jonida Maliqi vjen në një bashkëpunim me Bora Kokdhimën për linjen e saj të re. Stilistja ka publikuar këtë foto dhe duket se stili Jonidës shkon shumë me stilin e rrobave të porës. Në mbete të presim deri më 18 dhjetor për të parë rezultatet e këtij seti të quajtur Attitude dhe realizuar nga Edvina Meta. Ja edhe modelja Gigi Hadid, e cila ka ndryshuar jo një, por shumë detaje në pamjen e saj. Bukurosha ka prerë shkurt flokët dhe mund të themi se i shkojnë. Për American Music Awards ajo vendosi të vishet kështu siç e shihni në foto dhe një gjë është e sigurt, kthehu shumë koka.